Dashuria është gjuha që nuk ka nevojë për fjalë, sepse shprehet me vepra, me përkujdesje dhe me durim. Të dashurosh do të thotë të kuptosh tjetrin edhe në heshtje, të qëndrosh pranë edhe kur koha është e zymtë, dhe të ndash gëzimin edhe në detajet më të vogla. Kush e mban dashurinë të pastër dhe të gjallë, ka zbuluar thesarin më të madh që mund të ketë kjo jetë.